Policia e shtetit ka goditur dy raste të pornografisë me tmitur duke vënë në pranga një 26-vjeçar nga Fieri, ndërsa dy të tjerë po hetohen në gjendje të lirë. Arrestimi të Riut është realizuar në kuadër të operacionit i Trejs në bashkëpunim me agjencinë ligjzbatuese Homeland Security në SBA. Zbulimi i aktivitetit kriminal të këtyre personave u bë i mundur pas denoncimeve për profilin në rrjetin social Facebook, ku të miturve ju dërgoheshin imazhe të turpshme. Përdoruesit e këtyre profileve, sipas policisë, me anë të komunikimeve në rrjetin social Facebook në periudha të ndryshme, kanë ngacmuar dy fëmijë të mitur të moshave 9 vjeç deri në 12 vjeç, banues në Amerikë. Nga hetimet e kryera, policia tha se është provuar se të dyja këto profile i përkisnin fjera ku të arrestuar, të cilit gjatë kontrollit të banesës dhe kontrollit të dy të tjerëve, ju sekuestruan një laptop Lenovo, 10 aparat celular, karta e OSB-s dhe dokumente të ndryshme, që dyshohet se kanë të bëjnë me veprën penale. Dorhyrja u bë pas një hetimi rreth një vjeçar, ndërsa policia njofton se aktualisht po punohet për zbardhjen e plotë të këtij aktiviteti kriminal, si dhe personat të cilët mund të jenë të lidhur me të arrestuarin.